29 Mars, ola rreth 1 e gjys, e djoni 14 vjeçar, u konë të lujtë që ke pjesa qëto. Në një moment, aji u konë të dalë prej kësaj pjesës, matën rrugës. Por një vetur, vjen edhe bashkë këtë pjesë e godet. Gjurën e tina edhe kamben me derën e partë të veturës i ti. Në vetur ka qenë Artan Hoxha, zyrtari lartë ekzekutiv, apo pjesë e kabinetit të zyres e presidentës Vjosa Osmani. Normalisht, Artan ishtë dashtë taman e ka bo aksidentin, me sirë policin, ose me sirë prindin e ti. Logika është edhe mos më ju përgjigj, kjo është krim. Artani nuk e ka bo asë njanën. Po, e ka nalë kërën, i ka thonë smis me prit 30 minuta, se ka pas mi qudë dësene në një shpi në Marigon. Marigon? Ha! Do më thonë, ma rëndësishme është, që ka pas në kërtë në vetur tina, nuk e di. Edhe që ka pas në termen, se sa që me lemru policin për një fmi që... Me lemru edhe që ka shkel një thmi në rrugë edhe nuk u shkel që të shpak. Mësi e to janë mobilit vjosës. Nëjse. Unë e bota për obligim me qutë një go, më të kapi në e tenë, ose diska avdhe, të unë e së mujtë në qua ditë mi me djetë por, a i du duke. Por, ku shkën të ambulantën e bindë fminë që mësë me të regu që ka qenë aksident, po me demek, a i vetë u lëndu. Por e qënë të mjeku atu edhe du djallin të mësë të regu që ke ba aksidentë, se vinë policia, kom është ku për rrugë, ish pas më shesë për rrugaj, edhe djallin të jo, dhe që është të kishkel, pëse mësë më kalëzua, më stregatë se aksiditi kur të vinë policia, tani në nalin e ma hupin terminin në nëjti. Nuk e shruin rasin që është aksident, nuk e sirin policin, deri në orën 5, ku baba i Edionit vjen prej punës, edhe gjenë fëmin e tina shtrit në shpe. Qa ka ndodhë për ati momente, ndish në rëfime në babës? Edhe pranon, po thët, po s'kom pas ku, dhe të s'kom thët qa që lëndumë. Ashtë po ku e ditë e ti lëndumë asë sështët, ku e konstatuve ti lëndimin e tina. Në gjithë se djali o konë lëndumë, begi shumë. Po. Hëtë qërë dhe të jem të shku për rrugë, dhe të po unë të rrimë masë. Qëka të qoftë? Si të mjekë, se kam të njëfë shumë, mjekë e kam këtu e këtu e anë i kënejë, dhe së më interesë e ke muar ku ka të njëfë shumë. Ashtë gjithët një dhashtik më pa mnajtë masë, faktën e këshë marë një guzim, më më thirë në telefonë dhe më më thonë që që ki djallin, po të jasë më ke thirë në telefonë, ashtë unë të komarë në telefonë, ashtë po në rastin këmë lemru. Në rastin policinë e për Kosovës, të shkoj me djallin stacion policionë. Kër shkoj aty hasin atë avni Selacin, emrin e kësh, edhe me rastin temë. Qaq e morë seriëzisht rastin, herë edhe folë me Artanin, edhe shohënin bisedë që diçka nuk është në rregull. Kur e mbaroi bisedën me Artanin, thotë pa ikë të kësha lutët, mos më hapë rast. Polici? Polici. Thamë pse? Thotë se djali ka vajet. Edhe, e sa e kanë denu, 120 euro kanë denu? E denu, 120 euro. E që shë këni arritë në përfundem të tilë? A djali vetë ka të rëgu që shtu, a? Po, a e të që këmë rapuhe, këmë të bërë këmë rapuhe, e për të është rëgu. A e ka prezenti kërë ka intervistu djalin? Po. A o ka në moment kërë djali e thotë që onë e jam këmë të vrapu dhe onë e këmë dalë në shpejtësie? Jo, asë një herë. Asë një herë, po këj ka ndryshu provat, i ka ndryshu pjallë, i ka ndryshu gjithë shka. Avni jo.